Përshëndetje miq të dashur, unë jam Flora Kreloni dhe me mu do t'jeni për rreth 15 pyetjet e ardhshme, të cilat do t'i keni përgjigjet, sa më të sinqerta. Festivali Prolla, taman sin Prolla. Fatkeqësisht vjet nuk kam mujt me qenë në këtë event kaq t'jashtëzakonshëm. Mirëpo jam shumë e lumtur që si vjet do t'jem pjesë e festivalit Prolla dhe do të performoj me bendin tim. Edhe është një event që me të vërtet për mendimin tim duhet me vazhdu me qenë tradicionale, sepse evente të tilla secili event siç është Kosova, Shqipëria duhet me pas. Edhe unë i përgëzoj djemt të cilët e kam bërë një organizim kaq të tillë, kaq të mirë dhe mbi të gjitha me pas hapësirë të gjithë shumica e këngëtarëve që performojnë live me qenë pjesë e këtij festivali me thonë tradicional. Kështu që po ndihem shumë mirë edhe shpresoj që njerëzit kanë me kalu shumë mirë. Momenti im i parë në skenë kom qenë shumë e vogël. Kom qenë shumë e vogël edhe është pak e dhimbshme. Se në momentin e parë kur kom dalë në skenë, 2 ditë përpara ka ndodhur me thonë një fatkeqësi me të ndjerin babain tim dhe i cili ka ndëru jetë. Edhe ka qenë një moment që unë e kisha mujt mos me dalë me prezentu ose me performu mirë, po e di që edhe babi im nëse kishte qenë gjallë, do me thonë nuk kish pas dëshirë që unë m'ja anullu një koncert që vjen organizu në shkollat fillore. Më kujtojnë dhimbshmëri, mirë po edhe kënaqësi. Por so ma jo opinioni. Më poqe. Unë marrë dhuratë shmume çdo ditë. Dhurata ime më e çmune është kur familja ime gjithmonë më shpreh dashni edhe përkraje. Kjo është, besoj, një dhuratë që secili njeri duhet me pas, sepse dhuratat për unë nuk më me thonë që nëse secila dhuratë është e bukur, mirë po nuk janë gjësende të dhuratë për mu. Për mu është dhuratë ndjeshmëria, dashuria, respekti, mirëqenia që njerëz ta japin. Kështu që unë e falenderoj familjen time shumë që më rrinë gjithmonë afër. Brazil. Brasília. Brasil. Ai, amo você, Brasil. Meu coração. Shqiptar apo tuaj? Ka shumë. Janë The Doors, Whitesnake, Deep Purple, Pearl Jam, Rolling Stones. Unë e kam 2 tatuazha, shumë të vogla, mirë po me vlerë shumë të madhe. Këtu në gisht e kam emrin e babit, edhe këtu e kam logon e secilës emër, secilës do më thonë gjerm të partë emrave të familjes time. Kjo është kuptimi. Edhe që muni me kuptu që jam shumë e lidhur me familjen time dhe i çmoj shumë. Unë jam shumë tip sportiv, më pëlqejnë rafshët shumë, patikat, mirë po edhe toket, normalisht se jam femër dhe më pëlqejnë. Dyjat nuk me pas një dallim shumë të veçantë. Kur m'jepshin komplimentet bjondin sa jem konë, nuk i kuptojsha. E tash se shkone kur po m'jon pi kuptoj. Fatem një, është e fundit a ka kuptim.
A ka kuptim, jeta pa dhimbje, a ka kuptim, jeta pa lindje. A ka kuptim, meri pa lindje, a ka kuptim, jeta pa dhimbje. A bën toka pa djel, me dal gjelbrin fare pa mjel, mja bo veti trash pa hikur fel. Një dashni, një jet, një të vërtet, një non, një bab, kiti kemi vesh pse po rrim brat. Lut na zot na jep drit, lut na zot na shërodit, me plët klufije, plët dashni, respekt paqit, një dashni. Tarararararara, tarararararara, u shit konga. Të përbardha, aj gjugjat, aj maj vugle, aj me kapuqin e kuqap, dhe që aj ke përbardha bydhve gjithmonë mbrapa, qaj. Po mëre, ka me do është, kur e du dhe bën lëshime njëre ndashni. Mirë po, nështë ta e kisha thirë tipin që ta mën kishë në ta vala, ju apet si shapërzi. Po që për shambullun e kom një, me thonë dopsin të është ta, po shumica e femnave kanë, me bli shumë roba, këpuca, dhe kjo është shprehia ime që dë njëherë kur dajnë me pi kafe përfundojnë në shtëpi me 2 qese. Edhe gjithmonë, për shambull, e shoh dhe ka njëherë penges. Mish pa furim.